Kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë për Bashkinë e Tiranës Belin Kliçi ka atakuar qytetarët që banojnë në zonën e Laprakës, të cilëve u ka premtuar dëm shpërblim të drejtë sipas vlerës së tregut për çdo ndërtesë që është prishur në këtë njësi. Kliçi ka shpjeguar se pas 14 majit bashkia do të respektojë pronën e çdo qytetari. Çdo shtëpi që është prishur në njësi numër 11 nga projektet e infrastrukturës të rindërtimit do të dëmshpërblehet një për një në mënyrë të drejtë me metra katror dhe me çmimin e tregut. Shtëpitë afërshinave që do të prishen për zgjerimin e Ekurrudhës, ku janë vendosur dhe një pjesë e madhe e komunitetit rom, do të dëmshpërblehen një për një. Kliçi ka shpjeguar sërish projektin për transportin publik pa pagesë. Erion Veliaj është i tmerruar nga premtimi që atë do ta nxjerrë pikë pari nga zyra me 14 maj autobusi Falas, që unë do e bëj realitet pas 14 maj. Me këtë premtim janë marrë ekspertët më të mirë vendas huaj të transportit rrugor, inxhinier dhe thonë është vetëm çështje vullneti. Ne nuk jemi të varfër, ne jemi të vjedhur. Krahas takimeve me qytetarët dhe prezencës në televizion, kandidati i opozitës për bashkinë më të rëndësishme të vendit, Belind Kliçi, po shfrytëzon edhe rrjetet sociale për të pasqyruar programin, vizionin e tij për Tiranën, duke synuar të bëjë fushatën më të prekshme kryesisht për të rinjtë, të cilët janë edhe më aktiv në rrjetet sociale. Velo, kam pas shumë reagime për faktin që flet qembra. Ke ndonjë koment? I them të gjinaçuve që nëse më ka të pyë